Bashkia e Durrësit është e dyta për ngarëndësia në vend, e megjithatë, kur flitet për transparencë dhe informim, ky institucion lë shumë për të dëshëruar. Vendime të rëndësishme të cilat vijnë në jetë pas një konsultimi me taksapaguesit. Shembulli konkret është çdo mbledhje këshillit bashkiak që prej më shumë se një viti, sipas vetë masave kufizuese anti-Covid, realizohen nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik pa praninë e mediave apo të qytetarëve. Për ironi të fatit, në rritjet e ditës, në mbledhjet të çdo muaji të këshillit bashkiak, nuk mungon edhe pika që përcakton se mund të ketë pyetje apo diskutime nga komuniteti, pavarësisht se për këdo që nuk është antari këshillit, pa përjashtuar titullarët e autoritetit vendor, mungon krejtësisht aksesi për të ndjekur këto mbledhje. E njëjta praktikë ndodh edhe me të arsyequeturën dëgjues publike mbi planin e përgjithshëm vendor të Bashkisë Durrës, ku për shkak të karakterit teknik, mediat nuk u lejuan të marrin pjesë, megjithëse përfshihej edhe projekti i shumë debatuar mbi zhvillimin e portit të Durrësit. Të dorëzuar vendime të rëndësishme, jo vetëm pa praninë e grupeve të interesit, por edhe të mediave, që kanë si qëllim të informojnë, tregon se ky institucion nuk është në shërbim të qytetarëve, të cilët janë në gjendje ta kuptojnë dhe ta vlerësojnë vetë se kujt i shërben mungesa e transparencës dhe informacionit.